Banorët e katër fshatrave në bashkinë Memaliaj kanë protestuar për mungesën e infrastrukturës rrugore që po dëmton ekonominë e banorëve përgjatë aksit me gjatësi vetëm 12 kilometra. Ata thonë se zona është tërësisht e harruar dhe se rruga nuk ka njohur kur investim, ndërsa në ditët me shi bëhet e pakalueshme. Për të shkuar në shkollë, fëmijët duhet të përshkojnë rreth 2 orë rrugë me këmbë përmes pyllit dhe rrokeve të ujrave që përshkojnë të gjithë aksin. Situata është duke prekur rënd ekonominë e Ullirit në zonën e Toçit, Koshtanit dhe gjithë fshatrave kodrinor të Memalijajt, që kultivojnë me mira rënjë ullinj si produkt me të ardhura jetike për ekonominë. Banorët e këtyre fshatrave kanë kërcënuar me bojkotim të zgjedhjeve nëse situata mbetet e pandryshuar. Të gjithë na mbajnë me gënjeshtra. Do bëhet të javë, do bëhet këtë muaj, do bëhet atë muaj. As atë javë, as të muaj, as vati 30 vjet. Nuk kërkojmë bukë. Kërkojmë rrugë etike. Kërkojmë dhe ndihmën tuaja. Kërkojmë që fjala jon, shqetësimet e tona të këtyre katër fshatrave banorëve, katër fshatrave të shkojë në qeveri të dëgjojë që ka dhe njerëz jetojnë dhe njerëz në këto fshatra. Rinia ka ikur. Kemi një stand atje. Kemi pleq. Usmur. Ra një shi, kush do vejta marrë?